Një anëtar e një konvikti studentor të mjekësisë në qendër të Tiranës është mbuluar nga një mural i Lionel Messit. Piktori Argentinas Maximiliano Bagnasco po merr pjesë në Tirana Mural Fest 2023 dhe ka vendosur ta përjetësoj futbollistin më të madh, idhullin e tij më të madh. Murali 25 her 10 metra portretizon një Messi me mjekër dhe të buzqeshur, i veshur me fanelën bardhe blu të kombëtarës Argentinës me numrin 10. Ai do të mbuloj faqen e një ndërtese në një kryqëzim pranë spitaleve kryesore të kryeqytetit shqiptar. Messi është një burim krenarie për mua. Puna ime u bë famshme duke e pikturuar atë, tha 41-vjeçari Bagnasco. Ai pikturoi gjithashtu një mural të Diego Maradonës në Napoli, si dhe në Miami e në vende të tjera. Tirana është qyteti evropian i sportit 2023 dhe ka organizuar e planifikuar shumë aktivitete sportive kontinentale. Mural Fest 2023 është një event që sjell artist ndërkombëtar në kryeqytetin shqiptar për të dekoruar muret e ndërtesave të larta me veprat e tyre.